është mendimin tënd, kur flas me vërtet sa e thoni ne në situatën. Kur nuk flas tonë këtë, ti ndash gjëra. Ti ndash siç dje, kur të bëj pyetja ti ndash. Siç e mendon situata, ti ndash. Ti thua ti tjetër. Ti ka thënë ndonjë gjë nga mashkullin ti. Un kamallin, të kam atë që kuptoj. Ti e njeh gruan tatë, apo se një. Kur e njeh gruan tatë, ti e din që gruaja e ke zhvillon se thot kur ma. Duke një grun të atë, ti thu, gruja ime zhigollo nuk e a drejton kur gjishtë në dikot. Se se atrejton, se se atrejton si gjojti. Se se atrejton, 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 ti nuk e di që kjo është njeriu më i sikletshëm në të. Dhe pse ty s'pëlqen që unë të fut, ëh, dhe s'pëlqen që unë të ekzistoj. Po ja ku ju, ni ulur këtu në shtatë dhe duke dhënë mendimet të skemave që bëni ju. Ka skemë. Pse ku ta të dyzie është teatër është falsitet dhe pse kur ndodh kjo lloj gjëja nuk është kjo. Ku e di ti çka kanë fol me këtë gocën? Po asgjë tani si ta drejtoj sa ka të bëjë me reagimin, ata të dy flasin edhe vetë, bërtasin edhe në përcepa, bërtasin edhe prezencën tonë dhe nuk bëjnë skuthin si puna jote në këtë rrë. Po, skuthin? Se ti flet veç. Që është burave, ma jemi gjithë këto. Po jo, të e ti me rrëtate me të më zjaro. Jepi një më ndime të më kërkoa. A, të e ti me rrëtate me të më zjaro. Do të e ti se ti të rrëtate. Që të zohë, me rrëtate me të qep, që me qep me i lek. Me të më zjaro. Si dhe një... A the ti merë grunta dhe me i vena dhe sjaro. Po, për gjërë që tu me fiti. Kur trashën ka qumë, Robi reagon. A di a thash, di a thash dhe sot. Sa të spektatorë se duhet, edhe duhet vazhdu shërri, ha? Ku shërë? Pa, e se jemi të kërë shërë. Keni dalë, keni dalë, ku në të zbuluar. A për që interes? Patë më së akuzohë ato të dy për të atë. Patë më së akuzohë, më së apëj përmën e patë. Po bëjta të dy tani. Po bëjta të dy tani.